Aca, po si të ka? Mirë. Mirë? Në përmirësi në si. Shumë, shumë mirë. Me pak debolesa, po mirë. Ta kam dirë mungesën. Mua? Shumë. Ta din fakt, mua më pëlqyet të dy, më pëlqyet shumë. E thash edhe dje. Unë kam dëshirë të marrë eksperiencë nga shefat dhe ti di shumë mirë që më pëlqejnë. E di gjithmonë zonja Vilta Nan. Që i mirpret me shumë dëshirë edhe kur vin me gatime nga më të ndryshmet. Kam shumë respekt pa përjashtim për të gjithë, po aq më tepër për ata që gjatë gatimit japin edhe një informacion që të lehtë, jo nga këto ça din shefat shumë, po që na hyn kokë në anvisave. Gjë që mund t'i kuptojmë më kollaj. Sot kemi një recetë. Po njërë me që jemi smurë edhe qajmë, po pim pambarimisht. Ashtu si edhe një recetë ta pasuroj me qikara, me që rushë të thatë. Në faktë, unë i kam boronica këto. Kisha dhe rushë, po e në kasë. Boronicat janë akoma dhe më të shëndetshme, se nuk kam shumë sheqerë. Dhe disha që të kemi mielin ola me të gjithat mirat brënda për një kekë, plus dhe me aromë vanilje, prandaj nuk kam marrë sheqer vanilje këtu, po kam marrë vetëm një çik rum, dhe është një miell që konkuron në tre. Pa, është në shkallën më të lartë për mua. Edhe sot kemi kuicinore. Dhe besoj për të gjitha ju që gatuani. Sot do të tregohen të vëmendshëm gjithë teleshikuesit, pasi mund të jetë një nga pyetjet e radhës për përbërësit e kësaj recete, javët në vazhdim. Edhe do keni mundësim për të fituar, si gjithmonë, si çdo të njëjtë që ndodh këtu live në programin Shije Shtëpie. Unë zakonisht ëmbëlsirat i bëj në pjesën e dytë, po me që thash ta shohim sa të piqet, se kjo do 45 minuta, kjo ëmbëlsirë që të gatuhet, nuk do të kemi kohës qumësh absolutisht, do të kemi vetëm një filxhan ujë, tre kokra vezë ovital, do përdor vezët se janë të mrekullueshme. Dje pa të mundësi për të shijuar një recetë. Si të dukën? Fantastike, problem kungulli. Po? Shumë e mirë, shumë e shishme. Dhe shumë e thjesht. Po, shumë e thjesht. Shumë e thjesht. Të grisht ti kompozosh aty, vezër në mes edhe. Unë në fakt më përgjem vezaj qikë më e butë. Ato ishin pjekur mirë. Edhe sot do të sjellë, po do të sjellë me patu gjanë. Nuk do të sjellë furë, do të sjellë në tiganë. Që do të shfrydzojmë qika të pjesën e pushimit, për ti rregulluar dhe për t'i bërë siç duhet. Kam një detyrë për sot zonja Vjollca? Po, patjetër sa e mençur që e urdhëro. Me çfarë thike do, me të madhe, me të vogël? Me si komoditën, un i pres më mirë me këtë. Një më të vogël. Urdhëro. Faleminderit. Atëre i thash për bërësit, edhe një herë tre vezë ovital. Ja, po i hedh që tani. Treves të plota. Unë guxoj të hedh me njerë këtu, sepse çdo kuti dhe çdo vez ka afatin e skadencës. Si që shikoni, janë super të freskëta. Urdhra. Do t'i përzjej një qik. Do kemi mundësinë për ta shoqëruar me çaj ose me kafe zonja Vjollca këtë kekun? Me çaj do shti dhe me kafe. Unë se kam pirë kafe nëse. Që po mu mor goja, mos ma vini re. Sa kam hapë sytë, kam filluar me çaj mente, që në mëngjes. Shumë mirë. Gjithë dimri nuk u kapi asnjë virozë. Se minimalisht 3 çaj në ditë, unë i pi. Fillon vjeshta dhe deri në martë kam pirë. Sa e lash çajin, tak më kapi viroze. Hedhim 200 gram sheqer. Avash avash dhe i përzim së bashku. Besoj, zonja Vjollca, mund të përdorim ara për këtë kek, por edhe frutat të tjera. Frutat tata? Po, frutat tata. Që... Po, ara shkon me mollë më shumë se të tjera. Dakor. Shiko, volumi u rrit.
Tani do të shtojmë një lug rum. Kemi një fidxhan kafeje me ujë, me fatarisht një 6-65 ml. Ujë në temperaturë ambiente. Edhe unë s'kam marrë gotë në ujtë, ujtë se lita. Po, sigurisht ujtë se lita. Që... Dhe toni ju ku e gjete dhe nga jolëse. Në çdo moment. Unë se marrë vesh që se mbaj këtu këtu. Është ujë që ne nuk e ndajmë nga tryeza tona. Tani, vaj. 100 ml vaj. Nëse së mbesoni që është 100 ml, mund të luaj me 1 ml, 2 ml sigurë. Vaj gusto, zonja Vjolca, që si gjithë mon. Po, vaj gusto. Për gjithë të gatim. Këtu. Eqim këta. Që mos bëjmë shumë rëmur. Eqim edhe këto tasin. Dhe të kjo pjata tani, unë filloj mollët. Dhe i pres në copa të hole, e shumë të trashe. Nga kaq. Dy mol, këto mol do t'ishe shumë të mdha, kështu që dy mol mesatare janë normal për këtë ëmbëlsirë. Dhe t'jeni të sigur që do e pëlqej shumë. Mola në fakt me vëllëca ka shumë vlera ushqyese dhe sa më shumë ta konsumojmë, aq më mirë është. Jemi e hapim çik të paketimin këtu. E ka këtë ngjitsen e vet që sado që të shpenzojmë ne. Sigurisht këtu ka dhe se sa këtu janë 500 gram, ne do të shpenzojmë 300 gram, 1 2 3. Nuk i shoh fare numrat këtu, no? Po do të lëm ja deri këtu. 100, 200, 300. Deri këtu. Shumë, shumë mirë. Do sjellim për pak minuta, do sjellim dhe recetën për ta parë me gjithë përbërësit. Edhe unë jam futur kështu punës. Nuk do ta sitim për arsye papastërtishë, e sitim për arsye që mielli të marrin çik ajër me qëllim që keku të afrohet ashtu siç dëshirojmë. Të gjithë ne kur gatuajmë. Ja, ta shohim këtu tani. E marvi, urdro, me një të derdhë, shife. Që mos e mburë vetën, në shke ke dysha, ke 200, mos është ke 300. Ja, tamam, fix deri këtu. Afro dhe kamera. Urdro, me një të derdhër. Ja. Exact. E kam dorën peshore. Dihet tash më masat, të si Me sy le të themi. Do t'i hedh pak lur pjekës jo komplet për arsye se ka dhe vetë kjo brenda. Dhe tani e trazojmë çik. Me gjyro të avashtë të një. E shohim konsistencën, në? Nëse do duhet, tojmë edhe diferencat me një lukë, kemi thënë, për arsye të vezës, për arsye të lagështisë, mjelit vetë, jo më tepër. Jo
Derisa brumi pak nga pak të trashët, zonja Vjolca? Kur dha? Derisa brumi pak nga pak të trashët të formohet. Po, pa tjetër, po. Jo shumë i trash. Po, ja ta shohim. Nëse do t'ishte një kek i zakonshëm, unë mund t'a lija dhe pak më të hollë. Por, mund të shtoj dhe një gjysëm luge, për arsye se mollu do t'ken lagështirën e vetë, për sëri rushin unë e kam vendosur, mund t'a vendosin në ujë apo në një lëngë portokalli. Ja dhe një lugë. Tani barova pun me rrasa. Marri qikë shumë nga anët. Pra, për mendimin tim, nëse do ishte një kek i zakonshëm, brumi është pak i plot. Do të hedhim mollët. Mbarove me arat? Po. Hajde, hedhi drejt e këtu. Drejt e këtë asë. Dorë në fundit për... Ja, dhe këta i regulohi unë të në këshu, shpet e shpet. Bëj qik zhur. Janë regull? Oh, rrus fare. E konfirmojnë dhe regjia, zonja Vjolca. Pa. Pas te e direkt. Ashtë që kjo mollët ishën shumë të mëdha, kështu që unë ta shohim, të të hedhim të dyja apo një gjysë. Të duhet më kjo pjata? Ja. Bëse dhe me grëshërët kemë baruar punëzën e vjotë? Po, kemë baruar. Na duhet pak muzikë me Çeku, pak muzikë, muzikë. Pra, Çeku ka harru. Çeku të shparan në virozë, shumë mirë, ja. Shumë mirë është në top form, apo jo, Çeku? Po lexoja një kërës, ja, s'na ndihmon. S'na ndihmon? Jo, si duke. Refuzoj? Si jam të rezita. Ne, po bën gati playlisten. Kemi preferenca muzikore sot, apo jo? Abstenim. Nuk ka, dakor, ne mund të këndojmë të vetë, jo, jo, nuk e provojmë, nuk e provojmë. Po lexoja një kuriozitet, ishte shumë bukur që një çift, zonja Vjolca, pas 70 vitesh ishin takuar dhe ishin martuar. Si, si, po ma fillo të njerë? Një çift, janë takuar mas 7 vjetëve. Çift, kam pas pëlqimet që në moshë të hershme, edhe më vonë u takuan, pasi kishin qënë të martuar, kishin krijuar familjet e tyre, kishin takuar shumë vite më vonë, dhe tani kishin celebruar në një martesë shumë të bukur. Prapë se mora veshë. Se me zonja Vjolca se mora veshë? Një çift, në basi ishin martuar, të ti? Jo, kanë qënë, kam pas pëlqimet që në... Në rini. Në rini. Kanë kryuar familjet për kace se cili, a pra? Pastaj, u ritakuan sërisht, pas shumë vitësh. Po, ishin të martuar prap? Ja. Ishin divorcuar? Divorcuar, dhe kështu vendosën të martohen, të celebrohen, madje dhe me fustan të bardh. Po, pse jo? Dashurit e para të jetës. Shumë mirë. Nuk e dim, imbajnë mëndyni, i kujtoni ju quna këto, le themi, dashurit që në nënveqare në base. Apo jo, po të gudzojnë ato të thonë që e vë zgudzojnë, këtë drejtë. Arbër e mbajnë mund ti? Jo, arbër s'ka dashura si erë, vetëm ngruan që të marë. Vetëm ngruan. Pation? Zbët fjallë pare. Po nga regjia, Çeku e mbajnë mund dashurinë e parë, tjetës?
Fol, fol, këndeshe. Kevin, e mban mund dashurin të nëtë partë të jetës? Po, Kevin s'ka pikasje. Fol, mo, Kevin, fol. Jo, s'ka shansë të thonë. Pse? Skendri po ti, na mungon zonja Antela, autorja. Ta pysim një moment. Po. Ca, e gjeni veten të kjo kënga? Fation? Se dëgjove, jam Rafika, nuk e dëgjoj. Sa therime, po e gjemur veten, a ke bashkëshorte? Me bashkëshorte në tënde, kujtori njën me bashkëshorte në tënde. A e gjeni veten? Po, sigurisht i ri, po, si 20 vjeç. Kur e ke nisur dashurin me zonjën? Nuk të regojnë gjitha. Ditët e para, ha pra? Shu që, së shë thonë që ti mund t'i më gjënosh diçka tjetër. Je brënda, ajo është e drejta jota, se këtu ke kjo kutia së njëri. Se unë i kujta për dashurin e parë, pas nga të reguan. Po nuk këdim, base bashkëshorte jam t'i dashurin e parë, d'akord, oke. Po më shikon Fationi që di që më që po thotë. Tani unë, me që... Unë s'po flasë për dashurin timin, zënjë Vjota. Rushin e thatë, për mua. Për dashurin timin, po se nuk po flasë. Unë kam harruar. Edhe unë e kam harruar. Je e tjere. Unë mund të flasë për dashurin me nipin e me mbesën tani. Të mbaj deri në fund. Dashuria më e madhe në botë, pa tjetër. Ska. Ska. Nuk ekziston më e madhe, po. Hajdi që më thoshtë e nipi dje. Po. Në nakuri merë pushimet. Në zemra. Në i thash unë, pëse që anë dhe këti me pushimet e mirë? Do shkojmë ne, thash. Në filan da, do shkojmë bashkë. Me këto gjithë do shkojmë ne? Po, i thash unë. Po vetëm ne të dy kur do shkojmë. Dash Google-ot ke që nana thash, ku të pëlqen ty do shkojmë vetëm ne të dy. Pushime vetëm me nanën. Po, vetëm me nanën, po. Me nanën e thashën, me nënën. Po, po. Nëna më thatuar. Ja kështu. Shikon ca kërkesa kanë fëmijët sot edhe sa nuk ekzistojnë të tjera. Sa të zgjuar janë, pra planifikojnë pushime thon vetëm me nënën, po. Me nënën. Po. Ta mirë, po vjen dhe një qëshori dhe kanë më shumë mundësi edhe për të festuar, për të gëzuar, do kemi edhe në fest në program, me fëmi. Për që iftojmë dhe një për dhe mbesën të ndë, nëse dëshironë zonja Vjolca, live, ja këtu, po në ndjekën dhe thonë të vim të studia. Po e keni për kam shumë besim që ri se e snaf, për kem besë apo staj? Po, s'ka i. Kam frikë se harron që janë kamera, që do të zdi. S'ka i, ashtu e vetë. Ja, bëm dhe kekon. E bëri zonja Vjolca kekon. Tani, këtu kemi shtruar pa tjetër një letër pjekje. Në fund, si që shikoni, e kemi fiksuar mirë, kemi dyer dhe anët me një qik gjallë, vajtë që të dëshëroni ju, por do t'i pudrosi me një qik miel. Këto së të duen, më zonja Vjolca? Jo, shumë falem dhe i rritë për ti. A, sa mirë duket. Të lumshin duart. Si pas dëshirës, mund të shtoni edhe një qikë kanel. Kanela shkon shumë e modën, por me që unë kisha të pranishme këtu dhe vaniljen dhe edhe rumin, nuk ja hodha se nuk dua që të më prishet në gjyra. Por, në një rast tjetër, unë nuk bëj kek me mollë, por nuk hodhe një qikë kanelë. Ose një mbërësirë të qfardoshme, qoftë kjo dhe me një pecë foliat, pa hedhur një qikë. Tani, në temperaturën 180 gradë, është kusht që fura do tjetë e para ngrohur, në 180 gradë, kur ne të vendosim
ëmbëlsirën, se si ëmbëlsirë mund t'i themi kësaj se ka gjithë këto përbërës, dhe do t'a lëmsa 45 deri në 50 minuta. Shumë mirë. Do kemi mundësi të t'japshi çikanë. Lutem. Do kemi mundësi për ta parë me foto, pra, në rrjetet sociale, në Instagram. Ne, tani ne do ta shohim këtë rezultatin se kjo do fryhet në çik zori ka këtë është. Po përfundimin. Do ta tregoj Arbi nga furra. Pastaj sigurisht të pjekur plotësisht do ta shohim në rrjetet tona sociale. Faleminderit. Shumë shënduar. Shumë faleminderit. Tani gjatë kohës të publicitetit, unë këtu kam prerë dy patëllxhan nga ato të mëdhenjtë që janë kështu buçko. I kam prerë në kubik dhe i kam vendosur në ujë me kripë. Do t'i derdh ujin. Do t'i shpëtaj çik nga kripa. Do t'i thaj që mos ta bëj këtë punë drejt në emision dhe do t'i kaurdis derisa këto të ulin volumin. Mund të zverdhen dhe pak. Dhe më pas, kur të hym, do të vazhdojmë se si do ta bëjmë ne këtë fërges, që është alternativë, po unë personalisht i hedh edhe nga një vezë syze sipër. Zgjedhja është e juaja. Mund ta përfundoni këtë djathi, mund ta përfundoni edhe me djathin edhe me vezën. Mund dishni kur të hymë në emision. Me shumë fare pak përbërës. Është një drek i lirë, me patëllxhan, është super e shëndetshme, më ndiqni. Shumë mirë. Do shkojmë pak te receta e kekut për ta lexuar, pas ne kemi sjell për të lëshikuesit, lexojmë gjithë përbërësit, më pas do kalojmë në publicitet. Atëherë, kek me moll, arra dhe rrush të thatë na duhen 100 gram arra, 100 gram rrush të thatë, 2 moll, 3 vezë, 200 gram sheqer, 1 lugë gjelle rum, 1 filxhan kafeje ujë, 100 ml vaj, 300 gram miell, 1 pako pluhur pjekës. Këto janë përbërësit për recetën e kekut.